mos lioni ngërçet, entja dhe dhimbjet t'ju ndalojnë. Snail Complex me ekstraktin më efektiv të vërtetuar nga kërmili në kombinimin me antiinflamatorët më të fuqishëm natyral. Kurkumini dhe bozvelje. Zgjidhja më e mirë për nyjet e dhimbshme. Snail Complex. Stop për dhimbjet në nyje. Me çdo blerje të një produkti në cilën do qendër të shitjes, përfitoni edhe një produkt të njëjtë falas. Përveç kësaj, ju do të merrni si dhuratë edhe një paketim Spirulin. Shpejtoni, vizitoni qendrat e shitjes së Natura Therapy dhe shfrytëzoni këtë ofertë.